Përshëndetje nga kuzhina e Nerit. Sot kam vendosur të përgatit speca turshi me hudhër edhe me vaj. Bën shumë shishme, ja vlen ti provoni, vin shumë shpejt edhe mundeni shumë shpejt ti konsumoni, sidomos për juve që keni pra restorantet e juve ose qebaptoret që ju vin turshia gjithmonë edhe gjithmonë freskët, nuk keni nevojë me pritje edhe shumë, edhe për neve po ashtu. Specat nuk e kom prupi Kosovës, i kom ble këtu në Gjermani, në Kaufland edhe janë tepër të mira, edhe pse nuk janë djegsa, por janë shumë të mira. Pra 2 kg me speca i bleni. McDonald's të freskët. Mandej 2 hudhra, i kemi qeru, i kemi gri, krip, ufull të bardh, pra 9%, si dhe vaj. E morëm tash të selen spec, mas i kemi pastru, edhe i kemi tirë mirë, ja bujna nga një vi me thik, edhe i fusim brenda, pra nga gjys luge të qajt me krip. Bismillah, fillujna me përgaditjen. Tash të një tigan, edhe tek tigoni, qesim vaj. Në qojnë edhe shpëretin, ko gjatë do vaj si që përshifni. Edhe në qojnë edhe shpëretin, pra me unëzi ploqa. Morëm tash specat një nga një. Edhe bujna pra nga një vrimu shtu. Në mes, ja u qesim nga gjys lugët të qajtë, se cilës me krip brenda. Deri sa të nxehet vaji, pra edhe specave ja u qesim brenda kripën secili. Basi ja u kemi qitë brenda krejt specave kripën, është nxehet dhe vaji. Tashti e qesim specat të gvoj, pra ashtu me krip. E ka vëdisim të në gjitha anë. E rëpëllojna në anë në qëtër. Jo me u djedë shtonë po, shtë si shtë shtëpni, e rëpëllane në anën tjetër. Edhe në anën tjetër i lëna, që ka dhe bitën, e morëm një rinë, plastik ose një të nxjere që ka dhe edhe i qesim specat sëpore në një rinë tjetër. Pasi kemi të vadisë e spesa, ta të qesim në njerën të shpakë, të përjel. I vjekum për i vajtë. Qesim spesa të tjera, ta vadisim të gjithë kështë, dhe e sa të kryhëm. Edhe specat e fundit i vjekum prej të gjenit, e nalim edhe shpëretin, specat janë gati, pra gjitha i ka vedisim. Nëse do një më shti të shi me burim atë në vaja, si ku në Kosovë që ishti një të shijat, pra vetëm i merë një speca ma shumë, edhe i dy fyshani përbërsit që i përmenda me parë. Ta shë morim prap McDonald'sin, e morim kavanozin, e morim hudrat, edhe e morim ufullën e bardh. E largujnë e vajnë, në kavanoz hedhim McDonald's,
thelbit e hudhrës, edhe I marim specat, I renditim kështu të nxehta, brenda në kavanoz. Kavanozat, pra, I kom pastru me par, me ndarë se brenda për e mbut, hudhër, magdanoz, tash morën ufull, 9% jo qesim ka pak, ju edhe shumë për kështë me lukë, më ndaj prap I morën specat, këto paluën pra ullën, bëhet një turshi shumë e shishme me të vërtet, edhe shumë e shpejt. Prapë thelbit e hudhrës. Mandej, prapë e qesim ka pak ufull. Edhe kështu deri në fund duke I palu pra specat. Specat janë shumë të mira, si kurse mësera që I mbjellën, që të familia ime I kanë djelta edhe kështu, janë ma gjata, nuk janë djeksa, por shumë të shesh me bohen, për të shia, I kom përvu vetë, kështu që njëjtat I gjenin ka flanë për ju e motra që po thoni nuk gjojna speca, si kurse të Kosovës, ju them që janë njëjtat për aty një që janë pa djeksa. Kështu pra që nëzuni krejt kavanozi I qesim magdanozi në gjithë sepse është shumë të mirë për të shia po është të jetë një shia të në këllushme pra nda një dite, dy dite mas lartit ta është I keni hazër pra me I konsumu që ndrojnë edhe për stinën e dimrit nuk prishen për edhe për juve që keni pra Restorantat e juve, qebaptoret e juve, në restorantat shqiptarve këtu në Gjermani, përgatit një kështu edhe shumë shpejt janë të gatshme, mi konsumu edhe bohen te për të shishme. Speca me hudhër edhe me vaj. E morim të ashtë edhe kapokun. Edhe mbyllën, si që kom thonë, mbyllët hermetikisht. E shefni si duken, janë palu shumë mirë. I lenë një një vend të ftof, të ashtë në kuzhinë nuk është edhe kuha shumë e nxehtë ose në podrum për dimër. Nëse I përgatit një lumë shindurt e ju befshin mirë, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija, faleminderit për prekrojen që ma bëni, komentet e bukura deri në recetën e rrodhës nga kuzhina njërit ju them, miru pofshim.